More zot i madh. O posh një zot, për çka e, çka lyp që kemi nil qëto? Jo edhe kur pe dhezni diqysh veç pe paloni nalt rap, si pe nalni i madh e i vogël ngani, goto Minilin, goto Minilin! Çka lyp more vlla ky këtu? Çka ki mori gruja jem që as një punë nuk e preke, pa bo zhurmë, pa bo puter. Po leja Minili se mira, ky televizor pe që i orën këtë me qitë Minil, po më të me të ardhë, kur që këna hik? O, ti veç kallzom, pse? Se unë e Minilin, zot mos e bjer me bo me jav prek juve. Hej moj gruja, po me bo me dal dikush në televizor, mu përqaf, ngojna, këtë shpia ja qes me Minilin, s'kena qef mi po, se hurë bohmi. Qysh bre, veç pse përqafën ju e m'loni a? Oj gruja, e që habiten ata, dushën, huri alemit bohmi. Edhe dalin da ftyra, gruja që ty ben ka qef kush mi po. Ai mi nguj ngëm, kem qef po. Për qata, Minili është, veç. Për qëta? Për qëta e m'loni ju televizorin? Ja, ty bëndisha gruja, veç thash. Po ku kom pas vakt aj gruja me menu unë, për çka e kanë qitë. Që ty ben kur menja s'më ka shku me menu për të, për çka e ka, pse ja kanë lanë. S'të ka shku menja, a? E, bash po më intereson me të vetë. Çka menon ti, kur s'jam unë këtu për shembull? Ah, ma i bon. Kur s'je ti, veç për ty menaj. Qa po thu, bre? E kur jam unë? Alla, kur je ti kanëherë, kur po më bërtet, thom veç dal në mal dikun, ti ki bëjt e je. No, ti. Po nga më gruja, fshite, grahi punëve po pa llaf. As zhurmë mos bo, se po bi po flej pak. E, mos pe shana jamër, unë e di që veç ty të shanër, po. Amo edhe, mos më vetë besene pa lidhje, për minila televizorit. He, me det. Menja e grus hiq veç. I more zot. Hami mend e këtina, që? E, bon, bon.